Ne tani kemi një tëftuar shumë special. Unë e kam edhe mikë, po sot jemi kundështar. Në lidhje Skype nga Gjermania është Ervin Skela. Ervin, përshëndetje, kam përshtypjen nuk ka shumë nevojë prezantim për një figurë si ty. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jemi ne sot. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën. Si po e përjetoni në Gjermani këtë situatën që po kalon kombëtarja tani? Të drejtën, pas humbjes parë me Japoninë, nuk diskutohet që të gjithë janë jashtëzakonisht mërzitur me rezultatin. Por duke dëgjuar trajneri Hansi Flick edhe dje në konferencë shtypi, ai është jashtëzakonisht i bindur për stilin e lojës edhe për mënyrën e luajturit të kombëtarëve gjermanë dhe është i bindur që sot në darë kundër Spanjës do kemi një rezultat pozitiv. Megjithëse për mendimin tim personal, unë bëu shumë vite që jetoj këtu edhe mendoj që Gjermania e ka humbur pak atë identitetin e vet të mënyrës gjermane, asaj disiplinës gjermane, asaj luftës sportive gjermane. Nuk diskutohet që këto pasoja ose këto rezultate nuk vinë edhe sot me nesër, por është një punë shumë vjeçare që për mendimin tim, dhe unë punoj dhe të fëmijët, ka humbur ajo identiteti gjerman. Kërkohet, nuk diskutohet që kërkohet shumë të luhet futboll, kërkohet një farë stili spanjol, por unë jam i mendimit që Gjermania nuk duhet të humbi të gjitha ato identitete që kanë bërë të suksesshëm në vitet në të kaluara. Skela, ti fole për identitetin që pak nga pak e ka humbur kjo Gjermani, me gjithatë mos ndoshta mendojnë se i mungon ai nënçi që pasi kjesë Miroslav Kloses dhe nuk ka mundur do të gjejë, cila është ajo gjëja që po i mungon kësa Gjermani e tjetë e sukseshme? Është shumë e sakt, kjo që thoni dhe juve, është një gjë që Gjermani e pasi kjesë Kloses, që vetëm të Kloses, po e më përpara me Rudi Föller, Rume Lige, gjithë lojtarë, Klinsmann, nuk e tani më sarojnë e Ridle, gjithë lojtarë që ka pasë në Gjermania kanë qënë, si që temi dhe neve, lojtarë të zonës. Po shofte dhe edhe Gomez. Ose Gomez, pikërrisht, ose dhe Kasten Janka, për nuk e di shumë njërë se njofim apo jo, ka qënë një sulmus që nuk ka qënë shumë i lëvizu, por ka qënë një sulmus që ishte për 16 vjeç, do me thënë në zonën e Refsis, ka qënë shumë i rezikshëm, dhe këta surmusa sot në Gjermani mungojnë fatkesisht, sepse kërkohet, si shtash dhe më lartë, të lozet ajo nënçi i fshehur, si që ka bërë Spanja, por Spanja është një tjetër ekip me shumë talenta, me shumë loj teknike, kurse Gjermania duhet të krijoj këtë gjithë, duhet të jetë si bekonë, në jam dakord për të, por duhet mos të mbasi atë identitet dhe kjo si që thashtë në më lartë me kalamajsh, në të me fëmijët, unë e shikoj të gjithë, sepse e ndodhe me dekundën të më ligjet e të Frankfurtit, luaj dhe në Bundesliga me shumë ekipet e tjera dhe me Bayern München, në mund e Dortmund, në më Schalke, dhe e ty nuk i shikoj ta mëm ata surmuset, ose ata nënqë, ta mëm tipik që të shënojnë golin, dhe kjo do ketë edhe probleme në vazhdimësi për Gjermanin për mu. Skela, me gjitha të me këtë stilin spanjollë, fitoj botrorin, kështu që po vidhni pak nga spanjollët më duket. Ja, fitoj botrorin është e vërtet kjo, por mos të arrojmë që ka pasur edhe ata liderit brënda që ka qenë ekip, do me thënë, kam pasur letarët si Schweinsteiger, që ka qenë një lider i vërtet, ka pasur Miroslav Klose që përmëndë dhe minarë, që aji në shumë të ndeshje decizive ka shëruar gola shumë decizit, dhe kjo mungonë. Ka lojtar të talentuar sot me Musiala, ose po të marim e Avac, por nuk janë lojtar tipik ata që mund të nxirin Gjermanin nga një moment i vështirë. Këta liderët e më pashëm, si Effenberg, si Balak, si Oliver Kahn, i mungojnë Gjermanisë, dhe kjo është ajo Gjermania që unë mendoj duhet të rikëthe prapë. Për mendimin tim, do të ketë shumë të vështirë, nuk diskutoj që Gjermania ngele gjithmonë Gjermani, por sot në darë do të ketë shumë të vështirë këndë Spanjës. Skela, të shohë shumë pesimiste, përmënde dhe vedo e ketë të vështirë, po e bënë si kur është e pamundur, ka që pamundur është vërtet, ka që e vështirë do tjetë për Gjermanin, të shkoj më tej? E pamundur, sepse unë parë zëndeshën e parë me Japonin, përmërësisht se Gjermania, po të shikojmë dhe statistikat,
mbi 770 pasime ka krijuar në lojën kundër Japonisë, e ka mbajtur topin mbi 70%, por problemi që ndron Gjermania e më pashme ka qenë ajo Gjermani që e zgjidhte lojën kur ishte 1-0, mundohi të bënte direkt golin e dytë, të tretin, të katërtin, domethënë nuk të linte. Edhe po kujtojmë edhe Potrorin në Brazil, pas një rezultati shumë të thellë në pushimin e ndeshjes, gjermanët vazhdonin akoma të krijonin raste dhe të mundën Brazilin 7-1. Kjo tregon ajo Gjermania e urritur, kurse me Japoninë nuk e pash atë Gjermani që doni të mbyllin me gjithë ndeshjen, që ta fitonin ndeshjen. Edhe gjatë ndeshjes e pash që Japonia nga minuta në minutë krijojnë shumë probleme, sidomos në mbrojtjes gjermane, në të cilën unë kam shumë dyshimet e mia, sepse e ndjek Bundesligën gjermane, e ndjek shumë, edhe duke qenë sepse Zyle luan mbrojtje djathtë, në mbrojtje me Shlota Bek është një lojtar i ngadalt, në krahun e majt me Terau është një lojtar i mirë, por vetëm Rüdiger është ai lojtar që mendojmë ka fituar Champions League-un me Chelsea-n, është në Real Madridin, kurse lojtarët e tjerë janë lojtarët që Bayern nuk e hoqi kot Zylen, sepse nuk ishte shumë i bindur. Bayern München nëse largon një lojtar, dihet pse e largon, se nuk është 100% i bindur që është në nivelet për të fituar Champions League-un ose për të fituar kampionat botror. Skela, sa e të munduam shumë analizën e Gjermanisë. Ti e ndjek Bundesligën jo vetëm se jeton në Gjermani, por edhe sepse je pjesë e Eintrachtit të Frankfurtit. Si po shkon aventura jote atje? Na thuaj pak për aspektin tënd personal tani të punës. Unë bëra 10 vite tani që ndodhim këtu te Eintrachti, kam qenë 6 vitet e para, kam punuar tek Akademia e Frankfurtit me fëmijët. Më vonë kalova tek 17 vjeçarët, si trajneri i parë, tani tek 18 vjeçarët. Ne si Eintracht Frankfurt kemi krijuar një këto 5-6 vitet e fundit jashtëzakonisht shumë emër edhe në Europë, jo vetëm me fitimin e Kupës së Evropës, por edhe tifozat e Frankfurtit kanë krijuar një imazh jashtëzakonisht shumë pozitiv për në gjithë Evropën, për atë masivën e masë që japin ose një atë shtytjen e madhe që japin ekipit e Frankfurtit. Absolute, unë isha dhe live, me të thënë në stadium, që në bitë 3.000 veta, në me thënë dhe gjithë Barcelona u abit me këtë pjesa dhe edhe Xavi vetë pas ndeshjes e i qojti si justifikim shumë të matë, në me thënë që si ka mundësi futen 30.000 veta nga Frankfurti si tifoza në stadium, si ku i jetën biletat, dhe me thënë, jo, nuk u morë më me ndeshjen, por u morë me tifozat, kjo pra u bë, dhe me thënë, shumë madhe, dhe në këto 5 vitet e fundit, a Eintrachti Frankfurtit është ngritur jashtë mase shumë, edhe tani në Champions League me këtë kualifikim në 16 më të mira, për lotë kundër Napolit, është një ekip jashtë zakonisht një mirë, Serie A është në vënd të parë, s'ka u bura si ndeshje, pra momentalisht, por të luani me Napolin, ta kishim shumë të vështirë, por deri në shkurt, gjërat ndryshojnë, si për me dhe për Napolin, kështu që jemi në një gjendje që kemi arritur një sukses të jashtëzakonshëm, edhe një besim të jashtëzakonshëm, edhe tifozët pretendojnë që të ecim akoma më lart, pse jo, edhe Kupën UEFA që e morëm, nuk mendon të njëri që neve mund të menim, por ama ja dolëm dhe në Champions League është të gjë e mundur kur është ndeshjet 50-50% do me thëmë janë të ndeshjet KO. Skela, të falenderojmë shumë, sa më shumë sukcese, sukcese dhe falenderit për kohën e kushtuar. Falenderojmë. Ju falenderoj shumë, gjithë të mirat, kalofshi mirë dhe gjime për emisionin. Falenderit. Ndërkohë është momenti tani për një hapësirë të shkurtër publicitarit, më pas rikthehemi me një kronikë që na ndjen me Dani Olmon dhe Musialin.